Lëvizja Vetëvendosje është regjistruar në koalicion me Guxo Alternativa dhe Partia Shqiptare Demokristiane. Për këtë ka reaguar Pal Lekaj nga AAK-ja, duke thënë se partia e trashëguar nga i ndjeri Mark Krasniqi nga një parti me vlera të djathta është kthyer në degë të majtë. Ai ka shprehur bindjen se udhëheqja e re lokale nuk i kupton konceptet e drejtimeve politike. Lekaj e ka quajtur këtë si kapitullim, duke theksuar se do të vërtetohet më 28 dhjetor. Në vijim, shkrimi i tij i plotë. Partia Demokristiane, e trashëguar nga i ndjeri Mark Krasniqi, nga një parti me vlera të mirëfillta të djathta është kthyer në një degë të majtë. Jam më se i bindur se udhëheqja e kësaj dege lokale as nuk i di e as nuk i kupton konceptet e drejtimeve politike, sepse pikërisht kjo udhëheqje e ka shkatërruar një parti që ishte simbol i vendit në shumë procese të rëndësishme. Në krye të saj erdhën njerëz që nuk ishin pjesë e asnjë procesi të mirë për vendin dhe këtë e dëshmuan edhe me koalicionin me të majtën ekstreme në Kosovë, duke treguar se për ta kanë rëndësi vetëm interesat e një grupi klanor që po e çon një nga partitë e para shqiptare në Kosovë drejt fundosjes. I ftoj të gjitha strukturat dhe mbështetësit e vlerave të djathta që t'u bashkohen këtyre vlerave kombëtare për të mirën e vendit, sepse të gjithë e dimë se ku janë ato vlera kombëtare. Kapitullimi i tyre është sot dhe kjo do vërtetohet më 28 dhjetor, ka shkruar ndër të tjera ai. Kur kanë mbetur vetëm edhe disa orë deri në përfundim të afatit, deri në orën 20:30 të ditës së diel, 17 subjekte politike kanë aplikuar për certifikim të pjesëmarrjes në zgjedhje. Tri nga këto subjekte politike janë koalicione që janë deklaruar në KQZ. Në mesin e këtyre koalicioneve të deklaruara është edhe Lëvizja Vetëvendosje në koalicion, e përbërë nga katër parti politike: Vetëvendosje, Guxo Alternativa dhe Partia Shqiptare Demokristiane, PSHDK. Këto të dhëna janë bërë të ditura për nga zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi. Elezi ka njoftuar se deri më tani, e diel 30 nëntor ora 20:30, 17 subjekte politike kanë plotësuar online formularin e certifikimit për pjesëmarrje në zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Kosovës, i cili sipas tij është i ngjashëm me formularin e proceseve të kaluara zgjedhore. Sipas Elezit, këto subjekte politike kanë dorëzuar aplikimin: koalicionet, koalicioni PAJ, PDAK, LPB i përbërë nga tre parti politike: Partia Ashkalinjve për Integrim, Partia Demokratike e Ashkalinjve të Kosovës dhe Lëvizja për Bashkëveprim. Koalicioni Koalicia Vakat i përbërë nga tre parti politike: Demokratska Stranka Boshnjaka, Boshnjaka Stranka Kosova dhe Demokratska Stranka Vatan. Koalicioni i tretë Lëvizja Vetëvendosje i përbërë nga katër parti politike: Lëvizja Vetëvendosje, Guxo Alternativa dhe Partia Shqiptare Demokristiane. Ndërkohë, partitë politike të regjistruara janë Lidhja Demokratike e Kosovës, LDK, Partia Demokratike e Kosovës, PDK, Kosovaki Nevi Romani Partia, Jedinstava Goranska Partia, Za Slobodu Pravdu Opstana, Kosova Demokratik Turk Partisi, Partia Liberale Egjiptiane, Partia Rome e Bashkuar e Kosovës, Socialdemokratska Unia SDU, Srpska Lista, Iniciativa e Re Demokratike e Kosovës, Fjala, Nova Demokratska Stranka, Lëvizja Përparimtare e Romëve të Kosovës. Subjektet politike, partitë politike, koalicionet, nismat qytetare dhe kandidatët e pavarur që aplikojnë për certifikim për pjesëmarrje në zgjedhje kanë afat që deri më 7 dhjetor të dorëzojnë listën e tyre me emrat e kandidatëve për deputet.